Shije Shtëpie në transmetimin ton direkt dhe do të vazhdojmë më një herë me horoskopin. Fillimisht do të përshëndetem me Chrysanthin, e cila besoj është gati për të dëgjuar pak fare nga ne dhe ne pastaj do të dëgjojmë gjëra gjatë për parashikimin. Përshëndetje. Jaftë mbar. Jaftë mbar, ditë mbar. Jaftë mbar gjithashtu. Faleminderit Chrysanthi që jemi ne. Unë do doja të lutem të ndaleshim vetëm pak tek dy të ftuarat tona. Ato janë shenja e Demit dhe Ujori. Atëherë, kemi fillimisht Engjin që është Demi dhe Gjinën që është Ujori. Dhe nëse ndalem pak fare tek Demi, se ka shumë karakteristika që edhe ne kemi trajtuar her pas here, po do doja konfirmim ose jo nga ti. Për shembull, karakteristika pozitive që besoj i ke mbritur, le të themi që i zotëron ose jo, që je praktike, e besueshme, e durueshme, këmbgulse, ke shumë dashuri, dashamirësi dhe sigurisht vlera. Të gjitha janë të sakta. Të gjitha janë të sakta. Sigurisht janë pozitive, nuk themi jo te këto, por çfarë mendimi ke për negativet? Poseduese, xheloze, dembele, të butë, lakmitar, të mërzitshëm, kokfort, të ngurtë. Shumë vërtet. Dhe vërtet edhe kjo listë. Si e sheh veten? Unë jam njëri shumë pozitiv. Besoj të horoskopi. Mm-hmm. Njerëzit dembel nuk më pëlqej. Njerëzit që më ndërpresin fjallën për sëri nuk më pëlqej. Dhe jam shumë e besuar të njerëzit, sepse besoj vetë. Dhe nuk më pëlqen të gënjej. Dhe njerëzit që më gënjej nuk i frekuentoj fare. Je drejt për drejt? Pa tjetër. Kështu që kjo është një pjesë që lidhet me këtë që nuk e duron dot të gënjeshtrën. Preferon që dhe të tjerë të jenë po kaq të sinqertë, të pastër me ty. Por është vështirë të gjesh atë. Atë sa doja ta vazhdoja, si ja vën. Që ndroj vetë. Është një nga format më të mirë. Më të shëndetshme. Do duhet të hidheshim pak edhe tek Ujori, sepse për Ujorin për shembull kam duan të argëtohen, por nuk din të argëtohen shumë mirë, si pas një artikulli që nuk dija është i sakta për jo. Është një kombinim i shkëlqyer shumë Ujori, inteligjencës dhe intuitës. Si e ke pjesën e intuitës të zhvilluar, e ke parë këtë, e ke vënë? Është nga karakteristikat e mia më të forta, intuita, nuk para kam gabuar asnjëherë. Dhe madje edhe midis familjeve dhe shoqërisë time, gjithmonë thonë që ose lafi jo del gjithmonë. Edhe në fakt e intuitës është pikë e fortë. Për atë pjesën mbahemi në fakt dhe unë mbahem dhe si organizuese festash, argëtimeve, festave, por që bare të kemi një qik me si pas humorit atë pjesën. Marve. I beson gjithmonë intuitës tënde? Të them 95% po. Ka një histori të cilën ti për shembull kur të thon a ke intuit, ti thua ja, unë për shembull kam bërë këtë gjë që të kam mbetur në mendje si një arritje, le të themi, në këtë aspekt. Kam pasur goxha dhe kam pasur intuit të fort në pjesën e ndodhive të një ngjarje të caktuar, ose të marrëdhënieve me njerëzit. Kam pasur disa, le të themi, dhe të mia dhe të këqija situata, dhe gjithmonë ajo intuita ime më ka nxjerrë në pa që tregon që e kam intuitën e mirë. Bukur. Krijon lidhje të forta me njerëzit. Maturi, besnikri janë karakteristikat të tuat. Gjithashtu imagjinata e bujshme dhe kreativiteti. E kam. Duke marrë pjesë parasysh jam influencuese. Kështu që jam pjesë e jotja. Duhet jem mirë me imagjinatën. Vetë kritik? Po. Krenar? Po. Se dërlinjë. Po. Din të falin, por ama janë edhe hakmarës Ujorët. Fal shumë, hakmarë se njeriu kur fal dhe zbut pak pjesën e hakmarjes, me thënë të drejtën. Po që e kemi, ka minatin a shumë fal, shumë, edhe mund në thojnë za të haroj, po hakmarjen... Gjina si hakmerët një ujor? Ujori ne dhe jemi qetë dhe qetë. Që të thotë, për shembull? Do me thënë, nuk bëjmë zhurmë, në thjesht në një moment të caktuar godet me diçka. Një tek fjalë. E mirë organizuar, e planifikuar. Shumë. Se ku do të godas. Po. Ti u pyes edhe për pjesën e dashurisë. Si të fitosh zemrën e një demi? Është një nga gjërat që demi
pëlqen shumë në jetë, dhe në fakt edhe Krisanti na e ka thënë herë pas here, është ushqimi. Pra në rast se ti do ta bësh për vete një dem, mund edhe ta nxjerrësh në një restorant që gatuat shumë mirë ose ti gatuash diçka të shijshme dhe ke mbritur deri diku te zemra e tij. Kjo është e vërtetë. Se do vetë gatuaj. Mos u nxitoni në një marrëdhënie me një dem. Është i duruar dhe pret të njëjtën gjë nga ju. Qëndrojnë edhe këto. Qëndrojnë. Ndërsa për ujorin, si ta fitosh zemrën e një ujorit, ujorët janë gati të shkojnë për dashurin deri në fund të botës, nëse është e nevojshme. Është e nevojshme gjithashtu për ata që të kenë një partner shumë besnik dhe që të jetë një partner që kalon kohë të gjatë me to. Këto janë disa karakteristika për partnerin ideal të ujorit. Po, unë personalisht partnerin tim e kam pritjap. Edhe jemi dy shenja që shkojmë. Mund të kemi një çika të pjesën e debateve si e kanë të gjithë për gjëra pa rëndësi, por zemra e një ujorit merret shumë edhe kur ka lirshmëri, edhe kur bëjmë mostime. Kështu që ajo pjesa që shkojmë deri në fund të botës është, po ne dhe e shikoj dhe te vetja, e kam shumë të nevojshme që me partnerin tim të kem hapsiren time dhe kohën time më vete. Edhe sakrifikoje për dashurin? Po, e kam bërë, do ta bëj, është sakrific sepse e duam, jo sepse jemi të detyruar. Por që e shikoj që edhe kur kam kohën time më vete me të ose pas udhëtimit dhe shikoj më të shëndetshëm marrëdhënien time. Më tregoni pak si keni marrëdhëniet me shenjat e tjera. NGC e ke marrëdhënien? Unë me Gaforin i kam marrëdhëniet shumë të mira. Bukur. Edhe me Briciapët, edhe me Luanët, po më shumë me Gafore. Se janë natyra që të pizikojnë pak. Ajo pjesë të pëlqen, ajo pjesa që është e kiqe e Gaforës. Po. Të pizikon në kuptimin që të fal shumë dashuri. Kuptova. Okej. Kurse për ty? Briciap, dem, binjak, gafore. Të pëlqejnë. Edhe shigjetari. Po, sidomos nga marrëdhëniet personale, dem, gafore, shigjetar, jam shumë e po, kam marrëdhënie shumë. Po shenjet që nuk shkon fare me to. Me akrepat. Me akrepin. E, me akrepat përgjësi, e kam pa. Akrepi dominon marrëdhëniet vështirë me shenjet e tjera. Shkon mirë. Në peshqit. Peshqit? Nuk shkon mirë? Jo. Okay. Fol pak dinda, si ka mundësi. Qfar nuk pëlqen të peshqit? Qfar nuk pëlqen? Si janë shumë kokë fort. O, bo, bo. Qa peshku jeti, o zemrejme? Ka në thonë, nuk e ti, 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 një, nuk e një dori, jo ne, momo, të ke përësish. Qa e harron atë që ka ndodhur dhe vazhdo në lumëtur? Po, në fakt po. Këtë vërtet. Mirë shumë. Do të lidhemi pak me Krisanti që të marim një për shkrim të klimës dhe nëse ka ndonjë koment për atë çfarë than vajza deri tani. Për kokëpërcinë e peshkut që s'është as gjikundi. Kam thënë shumë herë që peshqit janë të ndryshëm, ka shumë, domethënë ndryshon njëri nga tjetri. Nuk ka kanë larmin më të madhe në karakter, në krahasim me shenjat e tjera. Prandaj është dhe fundi i ciklit të zodiak, se mlet gjithë pak nga të gjitha shenjat. Jam kurioze për të mësuar ashendentin. Por atë që dua të them për ujorin, po për kjo shumë ajo që tha Zonjusha që ne duam lirin, duam hapësirën tonë. Ne kur kemi lirin dhe hapësirën tonë, atëherë ne funksionojmë shumë mirë në një marrëdhënie. Dhe ujori di të argëtoj, ma dje ujori i pëlqen dhe aventura. Aventura, do më dhe nuk i pëlqen monotonia, i pëlqen diçka ndryshme. Mundi thuash një ujori që ta nisemi tani ti ikim në këtë moment për të bërë një udhëtim aty dhe në moment do të thotë po. Është njeriu i rishkut, i ndryshimit, i është i plotësisht i përshtatshëm me ndryshimin dhe me novatorin, armiku i tij është rutina. Dhe është ajo si të themi jo uji ndënjur, domethënë të jemi të ndënjur, të jemi të plogësh, nuk e do këtë gjë. Duan të jenë aktiv. Më mbyt më ajo pjesa. Po, fal. Më mbyt shumë ajo pjesa. Të mbyt monotonia, rutina. Monotonia dhe rutina nuk mundem dot. Për shembull, dhe kam edhe jetesën time e kam gjysmë të ndarë. Për shembull, gjatë vitit un jam i marr Tiranë, lëviz Greqi, lëviz tër kohës dhe nuk mund të ri do të bëj të njëjtën gjë tër kohës. Është shumë e vërtet ajo pjesa. Tamam.
Chrysanthi, si do ta kemi javën, sepse nga titujt më duk sikur po, nuk jam gjërat 100% qeta. Mirë do ta kemi javën, të mirë do ta kemi javën. Jemi në periudhën midis dy eklipseve, midis, do me thonë, sa po ndodhi eklipsi të shtunën që kaloi në datën 14 nëntor, dhe jemi për para eklipsi tjetër, për para. Mën kemi një apsi, i cili do të zhvillojt në datën 28 tetor, por do flasim atere, do më thënë javën që vjen për eklipsin tjetër. Tani, kjo javë është shumë e pasur në aspekt astrologjike dhe kemi dhe një ndikim të më njëhershëm të eklipsit që ndodhi të shtunë. Tani, të markurën, të enjten dhe të premten paradite, kemi mundësi, të kemi biseda, kontakte, takime, të zgjidhje të çështjeve personale, do me thëmë kemi mundësi të takojmë dikë dhe të ekulibrojmë një marrëdhënie, kemi mundësi të njohim njëri të ri, kemi mundësi të kemi një takim, për mes atij takimit të krijojmë një lidhje afektive, një lidhje personale, ose të zgjidhim çështje profesionale, të krijojmë një bashkëpunim, të krijojmë një marrëveshje, janë ditë të mira dhe për të mira. Që mund të bëjnë biseda politike, biseda për krijuar një aleancë, ose biseda diplomatike për të realizuar diçka. Tani, në përgjithësi janë pozitive ditët, e mërkura, ente dhe e premtja paradite. Ka një subjektivitet, çdo të thotë kjo, varet nga mënyra se si i shikojmë ne gjërat. Çfarë duam të marrim, sepse mërkuri që gjendet te peshorja ka një sentimentalizëm. Pra si i shikojmë ne gjërat, thjesht duam të kemi një harmoni dhe të bëhemi të pranueshëm nga të tjerët, apo i shikojmë gjërat vërtet unë dua të marr diçka të dobishme për veten time dhe po s'u bë, le të mos bëhet. Prandaj them ka një subjektivitet. Ndërkohë që nga e prëmtja pas ditë dhe të shtunën, kujdes, kujdes shumë sepse ato tendencat për të kontrolluar, tendencat e zilis, të gjelozis, pastaj këto tendencat e kontrolit, kanë dhe atë të sundimit, çdo njëri do të kontrolloj, në një mënyrë apo në një tjetër, do të ushtroj një sundim të këty. Prandaj, kujdes fjalën, se fjala bëhet, kujdes mendimi, se mendimi bëhet fjalë dhe mendimi bëhet dhe vepër. Të tërhequr dhe evitoni tensionet dhe konfliktet. Kujdes, dashi, peshorja, gaforja, bricapi, të lindur në 3-4 ditët e fundit të shenjës, mbroni marrëdhëniet tuaja, bashkëpunimet dhe situatat e krijuara. Të dielën dhe të hënën janë dy ditë shumë të mira, kryesisht për përfitime financiare, për të përforcuar një marrëdhënie, për të krijuar një marrëdhënie, një bashkëpunim të ri, por në baza të forta. Ditë që mund të kalojnë bukur dhe në përgjithësi klima javës ka një erotizëm, por nuk është ajo dashuria e zjarrt, ajo dashuria ka një erotizëm të kontrollueshëm, mund të themi. Në rregull. Tani, të kalojmë tek më të përfituar, të themi në fund të javës, do të jemi të gjithë, por të dielën dhe të hënën janë shenjat e ujit, gaforia, peshqit dhe akrepit të lindur në ditën e parë, në ditët e para të shenjës, dhe shenjat e tokës dhe shenjat e ujit të lindurit në mes të shenjës afërsisht. Të kalojmë tek dashi. Do doja, më fal, do doja të shkonim vetëm në publicitet dhe kur të kthehemi të hidhem më një herë te parashikimi 12 shenjave, në mënyrë që më pas të mos të ndërpresnë të 12 shenjat. Vetëm pak minuta publicitet. Pas pak të dëgjojmë se çfarë do të thotë Chrysanthi Kalogeri, astrologja jonë e dashur për secilën nga shenjat.